I nderuar kryetar i Kuvendit, Të nderuar deputetë të pranishëm, Ju përfaqësues të mediave, Të dashur qytetarë të Republikës së Kosovës Dhe të nderuar gjithashtu deputetë të atyre partive, të cilat kanë zgjedhur sot të mos jenë të pranishme në këtë sallë. Unë nuk do të merrem as me interpretime ligjore, sepse është e qartë situata ligjore rreth kësaj seance, as nuk do të merrem me interpretime se sa e dëmshme apo jo është çdo vonesë që shkaktohet. Mirëpo, duke pasur pritjet goxha të ulëta në raport me PDK-në, AAK-në dhe duke mos pasur asnjë lloj pritjeje në raport me Listën serbe, më lejoni që nga kjo foltore t'u drejtohem me një apel publik deputetëve të Grupit Parlamentar të LDK-së. Të nderuar deputetë të LDK-së, Duke e njohur pulsin, duke e njohur përkushtimin dhe duke e njohur vullnetin e votuesve të partisë suaj, më mirë ndoshta sesa ata që kanë përgjegjësi të larta në partitë tuaja, ju ftoj publikisht që si parti e ardhur nga një traditë institucionaliste, të mos bëheni bashkë me ata të cilët nuk i respektojnë institucionet e shtetit, të cilët bllokojnë procese të rëndësishme, të cilët bllokojnë buxhetin, bllokojnë pagat dhe bllokojnë të ardhmen e këtij vendi. Ju bëj apel publik sot të gjithë juve që e keni mundësinë, meqenëse kjo seancë nuk do të mbyllet tani, me sa e kuptova kryetarin e Kuvendit, që të vini në një orë më të vonshme dhe të votoni marrëveshjet ndërkombëtare në atë sensin, i cili në parimet në të cilat është krijuar, është ndërtuar, është zhvilluar partia juaj. Mos u bëni kontribuues të bllokimit të shtetit, sepse as nuk ju bën nder juve personalisht si deputetë që keni marrë përgjegjësi, por as nuk do të ketë përkrahje te votuesi juaj, i cili ju fort mirë e dini se cilat pritje ka ndaj jush. Prandaj, ky apel publik ju drejtohet juve, të dashur, të nderuar deputetë të LDK-së, me ftesën publike që në seancë të vini dhe të votoni zhbllokimin e proceseve kaq të rëndësishme. Faleminderit!